Bombardime që sënujnë infrastrukturën civile në Zaporizhi e 12 raketa ruse kanë goditur 5 ndërtesa dhe një godin 9 kache në këtë qytet duke vrarë të pak të në 12 persona dhe duke plagosur rreth 50 të tjerë ku me styre 6 fëmi. Në vend në gjarje e operacionet e kërkim shpëtimit për të nëzirë njërës të tjerë që mund të kenë betur në në Ranoja. Ndërkohë që Kremlini nuk i ka kursyer bombardimet në territorin e presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar shërbimin federal të sigurisë që të kryejnë inspektime mbi shembjen e një pjese të urës që lidh krimen me Rusinë. Zhytësit rus do të përcaktojnë dëmet e shkaktuara nga bombardimet ukrainase mbi këtë urë që shtrihet përmes ngushticës së Kerçit. Prej kohësh Kremlini po përballet me kriza dhe kundërshtime të brendshme mbi atë çfarë po ndodh me menaxhimin e luftës në fushën e betejës.